Mirë, atëherë, përshëndetje të gjithëve nga Wembley, Londrës, ku nesër do të luhet ndeshja midis Anglisë dhe Shqipërisë. Jemi se zakonisht në konferencë zyrtare me trajnerin Silvinjo dhe kapitenin Gjimshiti që do të përgjigjen pyetjet gazetarëve. Si gjithmonë, konferencat e kombëtarëve shqiptare mund të ndiqni të transmetuara live në faqen zyrtare të federatës në faqen e YouTube. Do ta nisim fillimisht me pyetje për Gjimshitin, i cili pasi të ketë mbaruar me përgjigje do t'i bashkohet skuadrës dhe ne do të vijojmë me trajnerin Silvinjo. Good afternoon, everybody. Welcome to the official press conference of the Albania ahead of the game with the match with England. We're going to start with questions for player Gjimshiti. Then we will release him to join the team, and then we'll go on with coach Silvinjo. So we're going to start with Gjimshiti. Please, prezanto, pastaj. Ilir Cara nga Panorama Sport. Berat keni munguar në ndeshjet e National Ligës dhe tani vini me eliminatorët e Botërorit. Çfarë atmosfere gjeni në ekipin? Yes. English. English. You just came from qualifiers, from European qualifiers. What atmosphere do you think that is going to be here playing against England? Besoj që një atmosferë shumë të mirë, një frym mund të them edhe të re, sepse ka edhe disa lojtarë që janë talente, janë të rinj dhe besoj që e përmirësojnë edhe ekipin. Dhe që kam parë në këto servite që çdo njeri jep gjithçka në fushë për me arrit një qëllim që nuk ka ndodhur kurrë dhe besoj është gjë më e rëndësishme. I believe the new talents that have come through, they're going to help our team. I believe that with the new talents that's come through, we're going to try our best and then we're going to be doing our best for this match. Tha që jeni për një qëllim që se kemi arritur kurrë. Besoni se ky qëllim mund të arrihet? There's an aim that you have never achieved. Do you think you're going to achieve this aim today? I mean, tomorrow, sorry? Not tomorrow, just for this qualifier. Let's qualify. Shiko, unë të them drejtën, ëndrat thonë që nuk janë të mundura, po disa ëndra besoj që edhe realizohen, edhe pse jo. Edhe nuk besoj më herët kanë menuar që Shqipëria do kualifikohet 2 herë për Evropian. Kështu që unë nuk jam nga ai tipi që më shefet mbas një, të them, na jemi kombëtare më vogël se Anglia, siç e dinë të gjithë, po unë besoj që kam një qëllim, siç e ka edhe gjithë ekipi dhe pse jo ti provosh kur i ke mundësitë ta provosh edhe të japësh gjithçka në fund, shikohet rezultati sigurisht, po pse jo të japësh gjithçka në fushë dhe pastaj nëse arrin është edhe një sukses shumë edhe akoma më i mirë. I believe that dreams are not impossible. I believe that I'm not a player that hides behind anyone. I believe that I lead by example, and I do believe that these dreams will become true. Orsi? Gjimshiti duke parë forcën e kundërshtarit nesër, sa e vlerësoni këtë ndeshje dhe si mund të paraqiteni një skuadra? A jeni përgatitur pra për ta përballuar duke ditur që kundërshtari është një emër shumë i madh, jo vetëm i Europës, por edhe botëror? Seeing that the opponent tomorrow is quite a big team, how much do you think you're prepared, your team is prepared to deal with such a big team like England? Po forca atyre dihet, besoj, nuk do të flasim tash për lojtarë individualisht, siç skuadra janë ato lojtarë që i shikojmë çdo vikend në ndeshje në televizion, kështu që nuk duhet të flasim fare për futbollistët, po besoj që ne jemi përgatitur mirë. Besoj që trajneri na ka dhënë edhe ato që ne e dim ta bëjmë në fushë dhe do jepemi të përgatitur të japim gjithçka në fushë. Dhe besoj që është më rëndësishme që ekipi ta bëjë atë që e din ta bëjë në fushë dhe siç e thash më herët, siç trajneri na ka dhënë rrugë në këto
Sigurisht që kam qenë pak ditë për me përgatit, po besoj që jemi përgatit për atë kohë që kemi pas shumë mirë dhe do shohim nesër. Our coach has given us all the instructions. We followed all the instructions. We have prepared ourselves. We haven't had enough time to prepare for everything, but I believe that with whatever time we had, the short space of time that we had, I believe that we prepared enough to meet this challenge. Ilir. Duke ditur pozicionin që mani në fush, I bie që të keni barën kryesore për të mbajtur Harry Kane. Kryesori së doja dili? Knowing that you are the key position, you've got the key position in midfield, do you believe that you can deal with that position? Do you believe that you can deal with that position in the way you want? Shiko, si që thash edhe më herët, individualisht nuk besoj që duhet flasim shumë, unë besoj që ekipi ka një punë të vështirë, jo vetëm Gjimshiti apo kush do luajë nesër, dhe besoj që si ekip duhet të ndalim sa më shumë sulmin e Anglisë, siç është sulm botëror që e dim edhe ne, po besoj nuk do jenë duele individuale, po do jetë duele skuadrash dhe besoj si skuadrash si nëse përballohemi sa më mirë, besoj që do e kenë shumë vështirë. These are not going to be individual battles. This is going to be a team battle. It's going to be a teamwork, and I believe our team is prepared to deal with this, believing that and knowing that England is it's a big team. I believe that we can deal with the task in hand. Yes, Tom. Hi, 𝚵𝚅. With your Atalanta team, you played Jude Bellingham's Real Madrid at the start of the season in the Super Cup. You lost the game 2-0, but it looks like quite a close match. What do you remember of coming up against Jude, and how much would you love to get some revenge, perhaps, in this game? Duke marrë parasysh që ke luajtur për Atalantën, duke marrë parasysh që ke luajtur kundër Jude Bellinghamit. Sa mendon ti që mund të dalësh, domethënë përballë ose mund të përballë Jude Bellinghamit në këtë ndeshje? Shiko, atë si që për më pyet për Bellingham, besoj që atë që kam pa është një lojtar fantastik, besoj që shumë rrallë ka talente siç mund të jetë ai, apo siç janë edhe të tjerë, po që po flasim për ato, besoj që është një talent që mund edhe të bëhet, besoj nga më të mirët në botë. Është edhe tani ndër më të mira, po besoj edhe mund të arrijë kulmin që të jetë më i miri futbollist në botë. Për ato që kam pa unë në ato dy ndeshje dhe që kam pa në këto vit. For what I've seen, Jude Bellingham is at peak of his time, and what I've seen, Jude Bellingham is one of the top players in the world, and Jude Bellingham can reach his peak as a player in the world arena, and I've seen him in the last two games, and I've respect for him, and I believe he's a great player. And a lot of people would expect England to win this game because they're the favourites. They obviously made the Euros final, and it's at Wembley. But yourself, you're a European champion, having won the Europa League last season. I mean, how much should people not underestimate the qualities of Albania going into this game? Duke marrë parasysh domethënë që Anglia është favorite për ta fituar këtë. Duke marrë parasysh që Anglia është favorite për ta fituar këtë. Dhe duke ditur që Shqipëria domethënë presupozohet që mos ta fitojë këtë. Por ti duke marrë parasysh që ti ke qenë ke luajtur tek Atalanta, sa mendon ti që Shqipëria do t'i përballet kësaj sfide? Unë besoj që Anglia jo vetëm kundër ne, po besoj kundër shumë shtete tjera është favorizuar, siç edhe në turneje siç është botërori apo evropiani është gjithmonë i favorizuar për ta fituar, kështu që nuk duhet të flasim për atë gjë, po unë nuk besoj që Anglia do të na nënvlerësojë, sepse edhe ata dinë që besoj e kanë respektin dhe e dinë që ne kemi bërë disa gjëra të mira si kombëtare dhe
nuk e besoj fare si që janë profesionalistë edhe ata si që jemi edhe ne që në futbollin e sodit nuk dihet kurrë, kështu që besoj nuk ka në ndërsim, ka ana e tyre. In today's football, I believe, in today's football, there's no underdogs. In today's football, I believe that England is not going to underestimate us as well because of the achievement that we had during the European. And so I believe that England is not going to underestimate us in this game. Okay, yes. Berat, after your performances at the Euros against strong teams, what can you bring from that to a match like this? Pas performancave tua në Europianin që kaluat, që pat një performancë shumë të fortë, çfarë mund sjellësh ti tek kjo ndeshje, tek kjo skuadër në këtë rast? Unë besoj që sigurisht nuk kemi përballë keq, besoj që kemi bë një Evropian të mirë, edhe pse nuk e kemi arritë të shkojmë përpara, po kemi pas, siç e the, kundërshtar shumë të fortë në nivelin botror, siç është edhe Anglia nesër. Dhe ajo gjë që është e më rëndësishme që duhet të mësojmë është besoj përqendrimi 100% në gjithë lojën, sepse si të shikojmë gjithë ndeshjet, për pak minuta kemi marrë besoj si të flas për lojët e dy të parë sikur Italia dhe Kroacia që kemi marrë gola brenda 5 minuta, 2 gola rresht. Dhe besoj është gjëja më e rëndësishme përqendrimi që të jesh për 90 minuta, sidomos kundërshtar me këtë nivel, sepse mund të bëjnë dëm shumë shpejt. Nëse ke një përqendrim jo në atë moment, besoj që mund të bëjnë dëm edhe shkon shumë shpejt në këto nivele. We have to pay attention and we have to be vigilant from start to finish. As this European told us that we conceded goals in a very short space of time, and because of that, I believe that we have to concentrate and be vigilant from start to finish for the whole 90 minutes. Okay. And I was going to say, just generally, how do you see this group? What do you think of your chances? Si mendon që renditjen e ju në këtë grup? Si mendon që ke shanset në këtë grup? Unë besoj që është herët të flasësh për shanset, po besoj me kalimin e kohës, me kalimin e rrugës këtij rrugtimit të kombëtarës, besoj që ndoshta mbas 4 ndeshjes mund të edhe ta caktosh edhe më mirë, po ne besojmë që, siç e thash edhe më herët në pyetje, na nuk du him fushë për të lënë besoj që nuk do kualifikohemi ose nuk do arrim në qëllim, dhe besoj ajo që është për ne shumë e rëndësishme të japim gjithçka në fushë, dhe pastaj me kalimin e kohës edhe rritesh si grup, edhe si ekip, dhe besoj që mund të jetë një gjë e rëndësishme brenda këtij grupi, dhe besoj mbas 3-4 ndeshje do shihet qëllimi jon për me arrit. It's too early to predict. It's too early to reach a conclusion. We'll have to see after 3-4 games that where we would be. We obviously are going to try our best. Obviously, we're going to do our best in this competition, but it's just too early to predict. Okej, kjo ishte edhe pyetja e fundit për Berat Gjimshitin, cilën do ta lëmë të lirë tani të bashkohet me ekipin. Faleminderit Berat. Faleminderit. Ne do të vijmë me trajnerin. So we're going to start question for Coach Silvinjo. Ilir. Mister, që në fillim, ky grumbullim ka nisur me probleme, kryesisht në mbrojtje. Këto ushtohen edhe probleme që ka pasur Kumbulla me Ismailin. Sa të vështirë bën kjo, duke ditur që përballemi një nga ekipet të sulme më të mira të Europës? This campaign started with problems already in the defense, including here also Ismaili and Kumbulla's problems. How difficult is it to handle a team like England that is worldly known for its attack? Listen, it's true we have a small problem with Ismaili, even Kumbulla, during the week. In this afternoon we have training session, 1 hour. It's not too much, but we have to check the players when you come back to the hotel.
talk to them tonight, maybe tomorrow morning even we have a time. Of course, we've got 𝚑𝚑𝚡 and 𝚑𝚑𝚑 as well, 2 central backs more. So we're going to decide it tomorrow during the day. Po, e vërtet kemi pasur probleme të vogla përgjatë javës, ndërkohë që pas ditën e sotme do të kemi edhe stërvitjen zyrtare të fundit, pas të cilës do të arrijmë të vlerësojmë lojtarët, edhe ndoshta edhe nesër do të kemi akoma hapësirë për të bërë vlerësime, por ndërkohë mos harrojmë që kemi opsione të tjera si 𝚑𝚑𝚡, 𝚑𝚑𝚑, edhe do të arrijmë të marrim një vendim ditën e nesërme. Edhe koha e përgatitjes ka qenë e vogël, duke ditur se keni pak 3-4 ditë. Edhe pauza që nga grumëllimi I fundit është 4 mujore. A mjafton kjo për të përballuar Anglinë? Time to prepare was very short, 3-4 days, and also there's been like 4 months without meeting together, you know, the whole team. Is it enough to prepare to face England? Should be enough. We discussed in a meeting with FIFA 2 months ago. Had about a lot of coach, so yeah, it's true, it's difficult to work. We've got a small time, and also between the matches, we've got 2 matches in 3 days. So we have to manage both of them, and for us, it's gonna be really important. Of course, it's very important. We are thinking about both match, and also the last 2-3 days, we're just thinking about England, even tomorrow, so it's going to be hard. We had no time anymore. We have to use a lot of videos, talk to the players, defensive players, offensive players, because you have no time to go to the pitch, to have big sessions, spend a lot of time, even because, once again, a lot of players come a bit tired. I'm not talking about Albania, I'm talking about every single national team. So you have to understand the way that you work when you are a coach with the national team. So we have nothing to complain. We are prepared. As I said before, one more training session tomorrow. We're gonna choose the 11 players to start the game. It's a very nice game, tough game, difficult game, but we are prepared. Do të jetë një ndeshje e vështirë, por në të njëjtën kohë dhe shumë e këndshme. E vërtetë është që nuk kemi shumë kohë për të përgatitur, por besoj që kjo kohë duhet mjaftoj për të përgatitur për një ndeshje të tillë. Kemi diskutuar këtë gjë edhe në një takim me trajnerësh në FIFA, edhe sa e vështirë është të jesh trajner një kombëtare, duke qenë se ke shumë pak kohë, ke 2 ndeshje në 3 ditë, ndërkohë që duhet të menaxhosh të dyja ndeshje, mos harrojmë që kemi edhe një ndeshje tjetër ndaj Andorrës. Por kjo është ndeshja e parë e rëndësishme. Këto 2-3 ditët e fundit kemi menduar vetëm për Anglinë. Do të jetë e vështirë sepse nuk ka mjaftuar shumë kohë, ne do të preferonim të kishim kohë për të bërë një stërvitje shumë të gjatë, kemi mundësi por kemi përdorur video, diskutime her pas hershme me lojtarët. Duhet mos harrojmë edhe një detaj tjetër që lojtarët vinë shpesh herë të lodhur, jo vetëm lojtarët e Shqipërisë, por të gjitha kombëtarëve, duke qenë se kanë sezone të gjata, por nuk duhet ankohemi. Sot do të zhvillojmë stërvitjen e fundit, edhe nesër do të vendosim për 11-shën e formacionit. Tuchel ju e njihni pasi jeni përballur me të si trajner në Francë. Sa ndryshon tani kur përballeni me kombëtare, aq më shumë kur ai debuton në stolën e Anglisë. Sa të vështirë bën për ju? You know Tuchel since you faced him in France, and how different is now that you face each other as national team coaches, and also since it's his debut as a coach? Listen, we studied him, even the England national team, so he starts his work. We know the way that he likes to play. He has got a lot of good players in hand as well. But to be honest, everything is clear for them, for us, so you had to go out tomorrow and play 90 minutes, try to enjoy, take a responsibility as well. So we understand that it's going to be really tough. We are facing one of the best national teams all over the world. I'm absolutely sure of what I'm saying. But as I said before, we are prepared. And football is unbelievable. In 90 minutes can happen everything. Futbolli është I pabesueshëm dhe në fakt në 90 minuta mund të ndodhë çdo gjë. Sigurisht ne kemi studiuar Tuchel, po ashtu edhe ekipin anglez. E dim se si ai të pëlqen të luaj futboll.
për të mos harruar që ka edhe lojtarë shumë të mirë në përbërje, por besoj se për të dyja ekipet çdo gjë është shumë e qartë. Janë 90 minuta të gjata për të shijuar, për të marrë përgjegjësi, por ndërkohë duke edhe respektuar sepse është një nga ekipet më të mira në botë. Por ne jemi të përqendruar dhe të përgatitur. Olsi? Atëherë, përshëndetje mister. Përshëndetje. Atëherë, përse përket ndoshta në ndeshjet e mëparshme keni pas përdorur pothuajse të njëjtën skem, përse përket ndeshjes së nesërme, do të ndryshoni diçka? Duke ditur pra që edhe stadiumi nesër do të jetë plot, po ashtu edhe Tuchel debuton në stolin e Anglisë, mendoj që presionin do të jetë goxha i madh. It is to be expected that there's going to be a lot of Albanian fans in the stadium, and also the stadium will be plenty. Also, it's his debut as a coach for Tuchel. How do you feel the pressure in this case, and how is it going to be our system of game different from what we've played until now? So, përshëndetje. How about the coach? Thomas Tuchel is a good coach. He's young, but he's a winner. A lot of energy, and it doesn't matter if we're gonna play in 3 or 4 in the back. We expected something, but we're not talking about too much. But the players move in the pitch. That's very important, and also we don't care about the system. We're talking about the players. They've got great players outside of the pitch. 1 against 1 is really tough, difficult. Good players, strong players inside, physical players, box to box, even high quality. So they've got a great side. We are expecting, but you have to try to do something special. To work in the defensive part, but even in the offensive part as well. It's going to be important for us. Try to do something really special. Put them in trouble. Of course, it's difficult, I know it, but we have to try, have to do something. So, face him is going to be a challenger, difficult, but at the same time, hope to join, because this is stadium, England national team, so we are talking about a history. Tuchel është një trajner I mirë, është I ri, po në ditën kohë dhe fitues dhe ka shumë energji. Nuk ka rëndësi se si do të luaj, mund të luaj me 3, me 4 mbrojtës, sepse janë lojtarët të cilët lëvizin në fush. Sistemi nuk ka aq shumë rëndësi. Ata janë një ekip I fortë që kanë lojtarë të fortë me shumë cilësi fizike, cilësi të lartë teknike, luajnë mirë 1 kundër 1. Ne do të tentojmë të bëjmë diçka të veçantë. Sigurisht që kemi punuar në aspektin defensiv edhe ofensiv të sulmit dhe të mbrojtjes, do mundohemi patjetër të tentojmë të bëjmë diçka të veçantë në aspektin e sulmit. Është ndeshja e parë, është sfiduese, është e vështirë, por le ta shijojmë sepse jemi një nga stadiumet më të bukura në botë dhe është momenti për ta shijuar. From Enduri. Silvinjo, you're well known over here in England from your time at Arsenal. Welcome back. Thank you. As is your assistant, 𝚑𝚘𝚎𝚑𝚘𝚘 from his time at Man City. How much does your understanding, both of you, of English football come into this game? How useful is it going to be? Ju jeni njohur në thunë Angli, duke që se keni luajtur për Arsenalin, po ashtu edhe asistenti juaj 𝚑𝚘𝚑𝚘 me Cityn. Sa e kuptoni ju nisur nga kjo eksperiencë futbollin anglez? Yeah, it's true. I joined the English football a long time ago. It was an old hybrid. It's amazing, unbelievable. 𝚑𝚑𝚘𝚑𝚘 recently, and Manchester City, West Ham. So he spent 10 years about his life in England. So we understand the pace of the Premier League, the way that you like to play. Is very hard, one of the hardest league all over the world. The player they are used to work every single day in a high level. So doing really well, and of course, when you're talking about the national team, you've got a lot of good players as well, good pace, good quality. Yeah, you have to do something. You cannot compete, to be honest, when you have to choose, make some choose during the game. I'm talking about strategy of the game. As I told you before, we have to attacking.
You have to do something. Yeah, you are trying. Yeah, at least you have to try. You cannot play box to box. I'm talking about Albania national team. A lot of national team cannot play against England's national team in box to box. Your pace is completely different. So you understand that. You try to talk to the players. As I told you before, you are using a lot of videos. Talk to the players, and also we are prepared. We're prepared to go out tomorrow and play 90 minutes. Po, kam luajtur në Angli kohë më parë, 𝚑𝚘𝚋𝚜 akoma dhe më vitet e fundit ka kaluar deri rreth 10 vite të jetës së tij në Angli. E kuptojmë ritmin e lartë që ka kampionati anglez, është edhe e vështirë sepse është një nga ligat më të forta dhe më të vështira të botës, luan në nivele shumë të larta. Ndërkohë për sa i përket ekipit kombëtar, ka lojtarë shumë të mirë me shumë cilësi, edhe tu nuk flasim dot për një lloj konkurrence, por gjithsesi ne duhet të tentojmë të punojmë në lidhje me sulmin ton, sepse me një ekip si Anglia nuk mund të luash port më port, pra duhet të krijosh një lloj strategjie, edhe sepse ritmi është shumë i ndryshëm, kështu që ne kemi punuar, kemi komunikuar me lojtarët, kemi përdorur dhe video dhe jemi përgatitur për 90 minutat nesër. And as you mentioned, England have got a lot of great players, but I just wanted to ask about one in particular, if I may, because you were an Arsenal left-back. Miles Lewis-Skelly has come into the England squad for the first time. He's very young, but he may get From his Arsenal. For Arsenal. Yeah, he may get his debut tomorrow, perhaps. What do you like about his game? What have you been impressed by his rise? Duke qenë se juve njihni po prap rikthehem tek lidhja juaj me Arsenalin, një nga lojtarët Lewis Skelly, i cili është thirrur për herë të parë me ekipin, edhe si të duket, çfarë të ka impresionuar nga performancat e tij? Listen, when you're talking about he's a good player as well, yeah, he's good. He's a good one. No, it's okay, it's okay. He's a good one. I like it, I love it when some young players come to the national team or starts playing up in a team as Arsenal. So he's unbelievable, he's nice. Remember, long time ago. He's a good one. But when you're talking about Arsenal, give me a chance to talking about his congratulations for Arteta. He's playing a great football. A lot of good players, strategy, set pieces. I enjoy to see Arsenal playing football. Congratulations for the work that they are doing. And also it's true, yeah, some memories about old Highbury when I was 22, 23 years old. He's a good one. He's a good player. It's a great future. Është një lojtar i mirë, mendoj që ka një të ardhme shumë të mirë, është kënaqësi kur shikon lojtarë të rinj të cilët fillojnë të luajnë, thirren në kombëtar ose fillojnë të luajnë në një ekip si në rastin e Arsenalit, duhet të auroj Artetën si trajner, ka lojtarë shumë të mirë, ne shijoj shumë punën që ata bëjnë edhe shijoj futbollin që ata bëjnë. Okay, dear. Të shinë në kuadrin e një batute, a mund të jetë Silvinjo një 𝚑𝚑𝚡 𝚎𝚑 për shqiptarë që të zbulojë Amerikën? Can Coach Silvinjo be like a Christopher Columbus for Albanians and discover America? I think we have no time to press conference anymore. Yes. No, we are working together, as I told you, man, 2 years ago. We had no different way. We have to play with our heart and soul. You've got just one way. When we talk about the Albanian national team, we're going to fight for every single point. We are going to fight for every single yard in the pitch. That's the way that you have to play. We've got a lot of good players as well, physical players, experienced players, but cannot miss that part. It's very important for our country, for our people, so heart and soul. Duhet të punojmë shumë, duhet të lëmë zemrën edhe shpirtin në fushë, ka vetëm një rrugë, duhet luftojmë për çdo pikë, çdo metër në fushë është i rëndësishëm. Ne kemi lojtarë të mirë nga aspekti fizik edhe me eksperiencë, duhet të luftojmë që të ecim përpara. Thank you very much. Yes, one final question. Yeah, you'll know Silvinjo because you've lived here about what all of the agonies England football supporters have gone on through over the years because it's been such a long time since England has actually won anything. You know, all of the other big countries, Brazil, whoever you name it, they've all won things. Even today, Thomas Tuchel was talking about how
England need to play without fear, need to play to win, not trying not to lose, which is a reflection on the Euros last summer. What are England lacking? Why? Ka histori të shumta për agoninë e tifozëve anglezë, të cilët presin që më në fund të fitoj ekipi i tyre të fitojë diçka. Madje edhe në konferencën e sotme për shtyp të Tuchel, ai tha që Anglia do të mësojë të luajë pa frikë dhe të mos luajë me frikën për të humbur, por për të fituar. Edhe çfarë mendoni ju se i mungon Anglisë për të arritur? It's a very tough question. I always respect the England national team. I remember it was 2000-2001. I played a game in Wembley, old Wembley, against England national team. I was, of course, from Brazil. It was 1-1. Unbelievable atmosphere. So I always respect the English football, English players, the performance of in England national team in the Euro, World Cups. Unfortunately, maybe in the finals, it's not great results, but I don't know. Football is football. Sometimes you have not answer, but I'm absolutely sure we've got a lot of good players along the way, and good coach as well, and great history. Është një pyetje e vështirë, unë respektoj shumë ekipin anglez, më kujtohet në vitet 2000-2001 një ndeshje mes Brazilit edhe Anglisë, 1-1 këtu në Wembley, një atmosferë fantastike të tifozëve. Është vërtet që i ka munguar një lloj performance e mirë në finale Anglisë në këto kohë të fundit, por kemi parë performanca shumë të mira në Europian edhe në botëror. Për futbolli është i tillë, mendoj që keni lojtarë shumë të mirë edhe perspektivë për të fituar, por që futbolli është një lojë e tillë. Okay. Thank you very much. Ju faleminderit shumë, kjo ishte pyetja e fundit dhe gjithë të mira. Thank you very much for your attendance and goodbye. Thank you.